Universiteti Fanoli në Korç për vitin e ri akademik 2019-2020 i shtohet edhe një program i ri studimi në nivelin bachelor që është ai edukimit fizik dhe sporteve. Për këtë program interesi ka qenë i lartë sipas përgjegjësisë së Departamentit Edukimit, profesore asociuar Irena Nikaj, ndërkohë që konkursi për këtë program është zhvilluar tashmë dhe kriteri i notës mesatare për përzgjedhjen e fituesve është nota 6.5. Është një program i cili ka zgjuar interesin e maturantëve, por edhe sportistëve të cilët kanë dashur, kanë dëshiruar që të ndjekin studimet pranë Universitetit të Korçës, të zhvillojnë talentin e tyre si sportistë në ekipet e Skënderbeut, zinxhir të Skënderbeut dhe njëkohësisht të ndjekin dhe studimet e larta në këtë fushë. Interesimi është me të vërtet i lartë, ka pasur konkurues të cilët kanë marrë pjesë dhe kanë kryer testin praktik të pranimit dhe rezultatet kanë qenë vërtet të larta për një pjesë të mirë të konkuruesve. Pra, deri 59 pikë konkuruesit djem dhe 24 pikë kanë arritur konkurueset vajza. Kriteri notës mesatare ka qenë duke filluar nga 6.5 nota mesatare dhe duke vazhduar pastaj në bazë të aplikimeve dhe interesave që kanë studentët e ardhshëm për të ndjekur këtë program studimi. Kuotat e përcaktuara të pranimit në këtë program studimi nga Senati Akademik i Universitetit Fanoli do të jenë 35, ndërkohë që ditën e hënë do të bëhet për llogaritja në bazë të dhënave që do të vinë nga UAllbenia portali i aplikimit dhe notës mesatare ku 60% të peshës ka testi praktik dhe 40% të peshës nota mesatare e aplikantit e më pas shpallja e fituesve të cilët përmbushin kriteret.